Ju përshëndes të gjithëve nga ekrani ABC News, unë jam Kasandra Palje, mi së bashku me edicionin e mesditës për të gjitha zhvillimet kryesore të deritanishme. Kryetari i Partisë së Lirisë është thirrur sërish në SPAK, Ilir Meta është marrë në pyetje për të njëjta çështje që një ditë më parë u pyet edhe bashkëshortja e tij, hetimi pasuror dhe lobimi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në SPAK ndodhet kolegu Ermal Via, e kam tani në një lidhje të drejtë për drejtë. Ermal, përshëndes, vjen ende marrja në pyetje e kryetarit të Partisë së Lirisë, Zotin Meta? Tashmë prej 2 orësh në ambientin e prokurisë së posaçme ndodhet ish presidenti Ilir Meta, që është thirrur nga prokurori posaçëm Ilir Sotir Klapi për të dhënë sqarime në ambientin e prokurisë në lidhje me regjistrimin e 2 kallëzimeve, që janë depozituar më herët në prokurinë e posaçme, që lidhen i pari në fakt me lobimin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, një lobim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ka dyshime se një shumë parash prej 700.000 dollarësh nuk dihet burimi i saj. Gjithashtu, një tjetër kallëzim është ai që lidhet me disa ndërhyrje estetike të kryera nga çifti Meta Kryemadhi në një klinik jashtë vendit, ku në fakt edhe këtu ka dyshime se pikëri shumë e parave që është paguar për kryerjen e këtyre ndërhyrjeve estetike nuk është deklaruar nga çifti Meta Kryemadhi. Një ditë më herët ka qenë Monika Kryemadhi që ka dhënë sqarime në prokurinë e posaçme si person që ka djeni, edhe ditën e sotme kemi mësuar në fakt se edhe zoti Meta është paraqitur në prokurinë e posaçme me thirrjen e prokurorit Sotir Klapi për të dhënë sqarime për të njëjtën procedurë, pra për të njëjtin gjë që një ditë më herët ka dhënë sqarime dhe bashkëshortja e tij Monika Kryemadhi. Kujtojmë në fakt që prokuroria posaçme po kryen veprime hetimore mbi disa vepra penale, siç janë ato të shpërdorimit të detyrës, fshehjes së pasurisë, mos deklarimit të ardhurave, për të cilat ka dyshime nga kallëzimi. Pra nga kallëzimi i bërë më herët, prokuroria posaçme ka regjistruar këto kallëzime mbi këto vepra penale, po jo deri në këtë fazë si person të marrë nën hetim, qoftë ndaj zonjës Kryemadhi, qoftë dhe ndaj zotit Meta. Do të shohim në përfundim të marrjes në pyetje, në fakt se kush do të jetë pozicioni, pra cilësia në të cilën është thirrur zoti Meta, në rast se është thirrur si person që ka djeni apo si person i marrë nën hetim në lidhje me këto vepra penale. Ajo që kemi mësuar se deri në këtë fazë është si person ndaj si person që ka djeni, pra dhe jo si person i marrë nën hetim. Do të shohim se kush do të jetë qëndrimi i zotit Meta, pasi në momentet e para që ai ka hyrë në ambientin e prokurisë së posaçme, ka mbajtur të njëjtin qëndrim, pra duke sulmuar prokurorin e posaçme, drejtuesin e kësaj prokurorie Altin Dumani, duke shprehur se po shkoj drejt Dumanit, pra këto kanë qenë fjalët e thëna nga zoti Meta në drejtim të drejtuesit të prokurisë së posaçme, ndryshe nga qëndrimi që ka mbajtur një ditë më parë zonja Kryemadhi, ku ajo ka treguar se ka qenë bashkëpunuese dhe është prehur në lidhje duke dhënë përgjigje të gjitha pyetjeve të drejtuar nga ana e prokurorëve të posaçëm. Falenderoj Ermal për gjithë informacionet që përcollën. Monika Kryemadhi ishte dje në SPAK ku tha se u thirr pas një padije prej bosëve të inceneratorëve. Kryemadhi thotë se padia është ndaj gjithë familjes së saj të madhe, përfshirë edhe 3 fëmijët, por jo bashkëshortin e saj ligjor Ilir Meta. Profesor deputetja e Partisë së Lirisë u mor dje në pyetje lidhur me hetimet që po zhvillohen për pasurinë e saj dhe lobimin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kryemadhi ripohoi se ka bërë botoks, duke theksuar me ironi se ka kopjuar disa burra në Tiranë. Këtë të mërkur ish kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi ngjiti për herë të dytë shkallët e prokurorisë së posaçme. Për verifikimet që po bëhen për disa vepra penale, siç është ajo e mosdeklarimit ose fshehja e pasurisë dhe pastrim parash. Ju përgjigja të gjitha pyetjeve dhe në bazë të gjithë të dhënave të mia dhe të atyre që kam bledhur edhe prokuroria e posaçme, ballafaquam gjithë gjërat të cilat kanë të bëjnë për akuzat që ata kanë ngritur. Besoj që e rezauruam, po themi, aspektin e pyetjeve dhe të përgjigjeve, e lexova me vëmendje, e firmosa me vetdije të plot, duke marrë përgjegjësitë e mia. Ballafaqimi u zhvilluar për mbi 5 orë në SPAK, siç ajo pohoi, ishte thirrur si person në dieni dhe jo si një person nën hetim. Lobimi, hetimi pasurori Monika Kryemadhi dhe operacionet plastike që flasin nëpër televizion janë në një çështje. Në kallëzim për të cilin po kryen veprime hetimore, thuhet se bashkëshortët Meta Kryemadhi kanë kryer disa ndërhyrje estetike në një klinik private jashtë Shqipërisë, por nuk kanë deklaruar shumën e parave. Nuk kanë bërë ndërhyrje estetike. Meqense e keni me dëshirë të madhe,
çdo grua që mirëmbahet dhe që kërkon të jetë korrekte me pamjen e saj dhe me imazhin e saj nuk është ndërhyrje estetike. Ndërhyrje estetike do thotë të ndryshosh shumë gjëra. Tu besoj se më shikoni që nuk kam ndonjë prerje estetike. Botox, patjetër që botox kam bërë si gjithë gratë dhe si gjithë burrat. Çështja tjetër që është në verifikim është ajo e lobimit të partisë Lëvizja Socialiste për Integrim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në kallëzim thuhet se partia që drejtohej nga Ilir Meta ka paguar për këtë lobim $700,000, burimi të cilave nuk dihet. Padia që është dorëzuar në SPAK kundër Monika Kryemadhit nga dy ushtarët e bindur të Erion Veliajt, pa dimë atë që kanë firmuar padinë. Është paditur mamaja ime, është paditur vllai im, janë paditur dhe fëmijët e mi. Për këtë hetim pasuror më parë në SPAK ka qenë dhe ëma e deputetes Fatime Kryemadhi. Gjithashtu në banesën e saj SPAK ka bërë kontroll, gjatë të cilit ka sekuestruar një celular në pronësitë të Monika Kryemadhit, që gjykata ka refuzuar t'ia kthej, pavarësisht kërkesave të bëra. Ka vetëm gjëra të bukura në celularin, si mos e shqetësoni. Ka vetëm fjalë të mira. Përfundon pelegrinazhi që ka vazhduar për 13 të marta në kishën e Shnëndot në Laç ose siç besimtarët e quajnë kisha e mrekullive. Sot aty ka mira pelegrin nga të gjitha anët e vendit. Te para të mëngjesit të së enjtes, por kisha e Shnëndot në Laç ishte plot me pelegrin. Shumë prej tyre, ashtu siç është bërë tradit, e kanë kaluar natën në oborrin e kishës. Të tjerë u ngjitën në këmbë dhe përshkuan rrugën që besohet se ka kaluar shenjti. Kjo e enjte shënon fundin e 13 martave të mira dhe pelegrinazhit të besimtarve, Shnëndon e cilësojnë si kishën e mrekullive. Kanë full ata që s'kanë full në i herë, kanë ecë ata që s'kanë ecë në i herë, mrekulliban. Kjo është vend i mrekullivet, kjo është vend i mirë. Ndër pelegrin ka nga ata që në këtë kishë besojnë që fëmi dhe vinë shpesh për të lutur për çfarë ka nevoj dhe për të gjetur qetësi. Për zotë, për shnete, për marsie, harmonie, për gjithë merat e shpesë. A keni të quar për mërkulli që kanë dodo? Kam një gju, se kam një gju, ku jëmë tarë me krejnë e natën shqyu. Për të merën teme, për të merën e familjes, e për gjithë shqiptarët, ku do si të qirë. Po është gjërë, 60 e sa vjetë po, 65 vjetë. Qëfar këni të gjuar për mërkullin? Të natë mirat, si koj madhi zëtë, ne i koj zëtë në shpjate unë, me fëmije, me të mërësije, me krejtë. Cila është lutja juaj për shqiptarë? Lutja juaj për shqiptarë të bashkohen e të ruajnë zotit djelë të nënave të kudo janë të në botë. Lutna për në përshnet, për nevoja të unat, me na i pëtësu zotit. Për të garantuar mbarvajtjen e pelegrinazhit ishin angazhuar 10 forca policie, ndërsa emergjencat shëndetësore ishin në gatishmëri me autoambulanca e staf mjekësor. Kolegu Arlin Disa ndodhet në kishën e Shnëndot në Laç, lidhe me njëherë me të. Arlind, përshëndes, ti ndodhesh te kisha e Shnëndot në Laç, nëse mund na tregosh diçka më tepër nga atmosfera që është aty. Përshëndes, Kasandra, nga kisha e Laçit, kisha e Shnëndot, ku sapo ka përfunduar mesha e orës 11, është një situatë relativisht e qetë, deri pak momente, deri pak çaste më parë këtu ndodheshin mira besimtarë të cilët po ndiqnin meshën që po mbaj në këtë ditë feste, e cila është e dyta radhazi pas ditës së djeshme, kur besimtarët katolik dhe jo vetëm festojnë festën e Shenandohut. Që prej mbrëmjes së djeshme kanë qenë qindra mira besimtarë dhe qytetarë të cilët kanë kryer ritet e pelegrinazhit këtu në zonën për rreth, në kishën e Shenandohut. Është pika fundore kjo ku besimtarët përfundojnë ritet e tyre, ajo nisë që prej shkallëve më poshtë zonës, ku në përmjet qërimve dhe lutjeve të tyre, ata sfidojnë fatin, kërkojnë
kërkojnë mrekulli nga shenjti i mrekullive si shenjet Shenandoh, në për guva, në për shkëmbin, duke kryer ritualet e tyre dhe për të përfunduar më pas sipër në zonën e Kodros, ku ndodhet dhe kisha e Shenandohut, ku edhe gjatë ditës së sotme dhe në orët në vijim, janë programuar të mbahen mesha të tjera në kuadër të festës, pra 13 qershorit, festës së Shenandohut, të cilat japin fund dhe 13 martave, si që njenë në këtë kalendar të ritualeve të besimtarve të cilat nisin që prej mesit muajt mars dhe përfundojnë në 13 qershor, pra ditën e sotme me festën e Shenandohut, shenjtit mrekullive, i lindur në shekullin e 12, konkretisht në vitin 1195 në Lisbon, në Portugali, dhe që mendohet se ka mbritur edhe në zonën ku ndodhet kisha e Laçit, pra kisha e Shenandohut. Ke patur mundësi që të komunikosh Arlind me besimtarët aty? Cilat janë ritet që ata kryejnë, lutjet? Ndezja e qirimve, sjellja e teshave apo sendeve me vlerë që janë signifikative nga qytetarët, nga besimtarët, janë më të zakonshme të Kasandra që sillen këtu në shkëmbin, në shkallët që të çojnë në kishën e Shenandohut, në vendet ku ndizen qirin dhe adresohen lutjet e besimtarve. Shumë prej tyre vim për, le themi, për të kërkuar një mrekulli nga shenjti për sëmundja apo për problemet të ndryshme personale që njerëzit kanë. Janë të shumë të ndërkohë dhe historit që tregohen se ka ndodhur vërtet nga lutjet që besimtarët kanë bërë në kishën e Shenandohut dhe se kanë gjetur vërtet një realizim, një shpëtim. Ka shumë njerëz të cilët rrëfejnë se kanë qenë të smurë dhe nshëruar dhe me problemet ngjashme të cilat pas lutjeve kanë gjetur një zgjidhje për shumë njerëz siç rrëfehet edhe nga vetë kishat, por e cila në fund fundit mbetet pak diskrete në dhënien e rasteve apo le të themi shembujve specifik se kujt i ka ndodhur çfarë për shkak edhe të ruajtjes së një farë sekreti që vetë kisha mban në rastet të tila. Do të ketë ndërkohë gjatë ditës edhe meshat të tjera, sa po ka përfunduar ajo e orës 11, mesha e orës 9 është mbajtur nga Ernest Roshani, kardinali i cili mëngjesin e sotëm ndodhej këtu në kishën e Shenandohut, dhe do të vijohet edhe në orët e drekës dhe të pasdites me meshat të tjera, ku pritshmëria është për qindra mira besimtarë të tjerë, pra pritet edhe sot pasdite dhe në mbrëmje, që të ketë një fluks të lartë të besimtarëve, jo vetëm katolik, jo vetëm kristian, po edhe të besimeve të tjera që vinë këtu për të dhënë dhe për të çuar lutjet e tyre ndaj shenjtit Shenandoh. Arlin, nuk e di nëse mund të marrësh edhe prononcimin e disa prej qytetarëve që ndodhen aty, do të ishte shumë mirë ti dëgjonim nëse mundesh sigurisht. Do të mundohem në të djathën time, është shtatori e Shenandohut, janë disa besimtarë të cilët po vazhdojnë me lutjet e tyre për të respektuar dhe atë se çfarë po bëjnë, do të tentojmë për çfarë u lutët? Për çfarë lutjesh? Për të mira. Çfarë kërkuat? Dëshirë më të mira. Keni dëgjuar për raste që vërtet kanë ndodhur mrekulli nga shenjti? Po, po, kam besim shumë. Shumë të mira. Faleminderit edhe gëzuar festën. Për çfarë u lutët? Për gjithë familjen time, për të mirat, shëndet, dashuri, lumturi, gjithë të mirat e kësaj bote. E vizitoni shpesh zonën dhe kishën e Shenandohut? Vi çdo vit. Vi çdo vit sepse kam besim. Kam rastisur tek një fëmijë që nuk fliste, dhe arriti të numëron të këmbanën kura. Kam shumë besim të këvend. E sugjeroni të këmish, të këfamiliarët e tjerë, besoj, vinë regullisht. Pa tjetër që po. Unë e sugjeroj, se sa besim kanë, unë për ta. Faleminderit, gëzuar festën. Faleminderit edhe ti Arlind, po. Dy nga rastet të cilat mundëm të përcjellim këtu nga kisha e Shenandohut, ndërkohë ne do të jemi këtu me grupin e xhirimit të ABC News për të raportuar atmosferën dhe për të zhvilluar dhe special report ditën e sotme nga kisha e Shenandohut. Falenderoj për gjithë informacionet dhe gjithë atmosferën që përcolle nga aty. Shkëm në një shkëputje të shkurtër, rikthehemi sërish me edicionin e mesditës. Edhe Tirana po pret nën ethe fillimin europianit të futbollit në Gjermani, në zemër të kryeqytetit shqiptar, është ngritur një fan zone ku tifozët do të ndjekin ndeshjet e kuqezimve, por edhe të skuadrave të tjera.
Tirana Fan Zone rikthehet sërish në qendër të Tiranës përgjatë një muaji sheshi Skënderbej. Do të jetë një hapësirë dedikuar kur të gjithë qytetarët do të mund të shijojnë ndeshjet e europianit përmes një ekrani gjigantësi dhe të përjetojnë emocionet e kombëtares shqiptare. Në shesh po bëhen punimet e fundit. Fan Zone këtë vit është konceptuar në formën e një mini stadiumi ku të gjithë do të mblidhen rreth ekranit për të ndjekur sfidat e europianit. Ky kompeticion është dhe më emocionues për Shqipërinë pasi për herë të dytë në këto finale merr pjesë edhe kombëtarja kuqezi. Hyrja do të jetë e lirë për të gjithë qytetarët, cilët kanë dëshirë të marrin pjesë. Gjithashtu do të kemi edhe një fan zone tjetër, i cili është i pozicionuar në stadiumin Selman Stërmasi. Atmosfera argëtuese nuk do të mungojë asnjë moment në sheshin Skënderbej. Në festime deri në mes të korrikut do të kenë vend jo vetëm tifozët dhe futbolldashësit. Të njëjtën kohë do të zhvillohen edhe aktivitetet tjera argëtuese për qytetarët në skenën e cila aktualisht po ngrihet. Këtë skenë gjatë ditëve në cilat nuk do të zhvillohen ndeshje, do të ketë të ftuar artist, muzikant, DJ dhe performanca të ndryshme për të gjallëruar më shumë qendrën e Tiranës. Organizatorët e Bashkisë së Tiranës synojnë që sheshi Skënderbej nga data 14 qershor deri në mbylljen e kompeticionit të rëndësishëm të futbollit në 14 korrik të kthehet në një atraksion. Jo vetëm për qytetarët vendas, por dhe për gjithë turistët të cilët do të ndodhen në Tiranë përgjatë këtij muaji, të cilët do të kenë mundësi të ndjekin skuadrën e tyre të zemrës. Tirana Fan Zone pritet të mbyllet me koncert ku në skenë do të ngjiten këngëtarët më të dashur për publikun shqiptar. Ishte gjithçka përgatitur për edicionin e mesditës të tjera zhvillime mund t'i ndiqni duke klikuar në webfaqen abcnews.al. Abcnews e gjeni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkëndajmë këtu.